Njeri këtu është e kotë pasaj, rinë që sa urte dhe do të bësh. Një javë. Qëpar ju kanë thënë? Prisë, në temin, se do visë në temin. Po biletën kush e paguam prapë? Punët që kemi lënë ande i fëmijët. Që është kjo përështë? Nuk është nevoja që të më shikojë se vetë.